Çfarë ore ndodhesh për? Ora 1 mund të ishte. Unë po flimin gjuhën bashkë me vajzën, se unë me vajzën po jetoj. S'ka mas burg, dëm të dyja. Dhe një ndime komunike si që jemi. Kur dëgjuam një krismë shumë e fortë. Kanë çfarë u bë kështu, thamë do një zjarë, do diçka, tha që u basi. Kur dolëm të shikovi, kishte fritë atë nisnin dritat, se çfarë ishte. Po vini do një branda. Shtëpia juaj është direkt Jo, kati i dytë, po. Tu është kati I parë. parë, Është tu është dëmtuar shtëpia jote? xhamat komplet. Ja, të shikon. Kaq është dëmtuar. Kush jeton këtu poshtë? Këtu poshtë jeton një burr ashtu, me një fëmijë dhe me grua. Po ata ikën më akşam. Pa ora 9 ikën, si familje këta komplet. Si ka emrin e burrit? Pali. Po të plot Pali ti me po. Janë me qira apo? Jo, e ka shtëpinë e tyre. Ka është me çunin. Edhe me gruan Lela e ka ajo. Mirë, Lela ka gjatë, po Lela e themi. Kurse këtu është e jam, me vëllan. Edhe me familjen e vet. Ata dolën vetë të shikojnë. Ishin problematik si njerëz? Po, Që duket ndodhur dhe kjo? neve s'kemi dëgjuar të gjitha ata Po pallati ka kështu, le të themi njerëz problematik, djem ndoshta. Jo, Luka. Jo, janë tërë të moshuar. Vetëm kjo familje që janë të dhënë kështu që janë burra dhe s'ka pallati. Nuk ta dim ne si ndodhi kjo gjë as se dim. Jeni trembur. Që u tremën sa zemra më rrifte. Zemra më rrifte pa pushim. Shumë zhurmë e madhe, shumë zhurmë e madhe.